Nëse mendon se duke qenë anonim online mund të fyesh, të kërcënosh apo të denigrosh tjetrin pa të hyrë gjëm në këmbë, e ke gabim. Gjohuria e urrëties online e rritur në përmasa galopante kote fundit ka nisur të përballet me sanksione ligjore. Hapi parë është kërkimi ndjesës. I kërkoi ndjesë 8 femrave britanike që janë dëmtuar në Twitter. Fyerjet për të cilat ka patur edhe viktima nuk janë të pranueshme në botën reale dhe s'ka se si kjo të ndodh në Twitter. Kras në ndjesës, drejtori i përgjithshëm i Twitterit Tony Wang teksoj se rriti social po mërë masa që në gjarit të tila të kufizohen. Ofendimet dhe sharit e rënda të personave publik ose jo, të cilët fshien pas një pseudonimi, gjëndë rëndom në blogja agjensi lajmesh e faqës që far do online. Por që farë parëshikon ligjë shqiptarë në rast të fyërjeve apo kërcenimeve në rrjetet sociale e blogje? Në kodin penal të Republikës e Shqipëris, nuk parëshikohet dënimi për ata personat të cilët fyërjen e të shtë qëtërën botën virtuale. Me juristët thonë se duke interpretuar nenin 119 të kodit penal, mund të arjet një denim për këto persona. Në të konkret i shtuhet. e qëllimshme e personit përbën kundra vajtje penale dhe dënojt me gjob nga 50.000 gjerë në 1 milion lek, po kjo vepër kur kryet botërisht në dëm të disa personave ose më shumë se njëherë, përbën kundra vajtje penale dhe dënojt me gjob nga 50.000 gjerë në 3 milion lek. Dërkaq kodi penal parëshikon shprejimisht në nenet 119A dhe B shpërndarjen materiale raciste në përmjet sistemit kompjuterik dhe fyërit raciste. Në të dyja rastet, dënimi që personi merë për këtë kundravajte penale është dënime gjobë ose burgim të në dy vjetë. Në Shqipëri nuk ka munges legislacioni, por thjesht nuk ka shumë raste në dyre të gjukatës. Dhe përgjësi dhe gjobë nuk marim vetëm anonimet, por edhe publikuesit e tyre.